Nuk është opozita e qeverisë. SPAK-u është një institucion i ri, i krijuar falë vullnetit të kësaj force qeverisëse, i mbështetur nga kjo forcë qeverisëse, i garantuar nga kjo forcë qeverisëse në sensin që të tjerë janë betuar dhe stërbetuar që do ta shkrinin, por nuk e shkrinë dot sepse votat i kemi ne. Në këtë sens i garantuar. Dhe është një institucion i cili bën punën e vet, si të gjitha institucionet e tjera. Kështu që nuk është opozitë e qeverisë. Por, por, depresioni i thellë në të cilin ndodhet opozita e qeverisë, që është opozita politike, bën që puna e SPAK-ut të jetë e vetmja e vetmja pikë referimi e opozitës depresive për të goditur qeverinë. Dhe natyrisht, dhe natyrisht, të 700 tenxheret politike dhe mediatike, produktin e gjithë këtij procesi e marrin edhe e ziejnë dhe gatuajnë 700 lloj gjellërash të ndryshme, duke bërë diçka që nuk ndodh në Shqipëri për herë të parë, ka ndodhur dhe në vende të tjera sa të duash, duke shfrytëzuar gjysmë të vërteta për të për të prodhuar një tym të jashtëzakonshëm që djeg sytë e publikut që shurdhon publikun me presionin e vet dhe që dezinformon publikun thellësisht, thellësisht. Prandaj thonë që gjysmë e vërteta është edhe gënjeshtra më e madhe, sepse që ne jemi këtu bashkë, kjo është e vërtetë, apo jo? Dhe një lajm sipas cilit kur kur kamerat u fikën, unë bëra një sherr shumë të madh me ty, bëhet pjesë e të vërtetës që ne ishim bashkë. Apo jo. Dhe prandaj gjysmë e vërteta është dhe gënjeshtra më e madhe, sepse ka një pjesë të vërtete, por pjesa tjetër është një gënjeshtër. Dhe më lejoni t'ju them që është një është një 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 neveri e madhe që ka një një aktivitet kaq intensiv gjysmë të vërtetash nga njerëz që nuk dinë të bëjnë punën e tyre. Nuk dinë të bëjnë opozitën e qeverisë. Nuk dinë.